Një dit pas mbyllje së shërbimeve publike online dhe faqeve qeveritare, me arsuetimin e një sulmi kibernetik të sofistikuar nga jeshtë vendit, kure Ministria i qetson qytetarët. Të dhënët e sistemeve të informacionit të shërbimeve qeveritare janë të sigurta dhe të paprekura. Sulmi kibernetik së qarohet në njoftimin për shtyp të kure Ministris, është një gjashëm ato të viteve të fundit në domenet qeveritare apo private në Ukrajin, Gjermani, Lituani, Malt, Holand, Belgjik, dhe vende e të tjera të rajonit. Këto metoda maskohen fillimisht me sulme të tipit ransomware, me antët të cilave ke si të kërkojnë të lërgojnë vëmëndje nga qëli miral, që është sulmin dhe i sistemeve kritike, hapi dy të këti sulmin të përqëndruar dhe të sofistikuar është goditja në sistemet kritike digitale të shtetit shqiptar për të nëzjerë jashtë funksionit. Për këthimin e situatës në normalitet, kërë e Ministria thotë se Agencia Komtare Shëqërisë e Informacionit po bashkëpunon me ekspertë të Microsoft dhe Jones Group International, kompania amerikane që u kontraktua nga qeveria për sigurin kibernetike pas publikime të të dënave personale të qytetarve. Sistemet qeveritare kanë të gjitha backup dhe antës sigurta. Në këtë moment jemi duke verifikuar sistem pas sistemi që këto të fundit e jenë të sigurt në gjdo element për para se të këthejnë sërish online dhe në funksionalitet të plot, paralelisht të gjitha këtorët institucional janë në gadishmëri të plot dhe në komunikim të vazhdueshëm për hetim të thellë e të detajuar të këtij krimi kibernetik. Deri në përfundim të kundër sulmit, Ministria e Brendshme bën të ditur hapjen e sporteleve fizike për shërbime të thelbësore të policisë së shtetit dhe gjendjes civile. Të marrë shërbim për mes portalit i Elbenja apo në konsulata, aktualisht është e pa mundur, pa e aplikimit online janë bëllur dhe ende nuk ka një datë për rikthimin e aksesit në to kure Ministri Edi Rama shkrua në Twitter se nëse nuk do të ketë surpriza, shërbime do të rikthehen shumë shpejt. Agresori, thot shefi i qeveris, nuk ka rritur të shemë sistemin e mbrojtjes dhe është në tërheqja. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.